Klodit, përshëndes. Kur po mendonim se gjithçka po rikthehet normalitetit në Saran, do na duhet të raportojmë për rastin e parë pozitiv me COVID-19. Bëhet fjalë për një 32 vjeçare ukrainase e cila ka mbritur disa ditë më parë në Saran. Në fakt është e paprecedent ardhja e saj në qytetin ton pasi disa ditë më parë po ashtu ajo ishte konfirmuar pozitive në Tiranë me COVID-19. Por gjithsesi me automjet personal ka lëvizur drejt Sarandës për të festuar një ditë lindje. Ditën e djeshme ka pasur komplikacione në gjendjen e saj shëndetësore dhe është transportuar menjëherë për në spitalin infektiv në Tiranë. Policia, por edhe mjekët janë duke zhurmuar kontaktet e saj, ku ka shkuar për gjatë periudhës që ka ardhur në Sarandë, si dhe sidomos në restorantin ku është festuar ditë lindja, pasi personat aty kanë qenë të shumtë edhe rrezikohet që Saranda të kthehet në një vatër të re infeksioni. Kjo ka nisur edhe një panik tek qytetarët, të cilët tashmë Saranda prej javësh kishte hyrë në zonën e gjelbërt, masat ishin liruar dhe qyteti ishte rikthyer normalitetit. Le të themi që ka filluar sërish të kem frikë nga COVID-19 për shkak të një rasti të paprecedent, siç është ky shtetasës ukrainase. Ajo gjithashtu ka mbërritur me partnerin e vet në shtetas shqiptar në Sarandë, nuk dihet ende nëse dhe ai ka rezultuar pozitiv ndaj COVID-19, por gjithsesi janë kryer analizat e dhe atij.